Një zinxhin i shkon hip në kali të Shalës, e u nis me shku në shehër mi kry do punë. Ka u kthy, pe sheh skaj udhën një qen, ish lodh, pa hongër. Mo ka cof, ish met qaty ram. E kthej kalin, përmas, apet në shehër. Shkoi te një furraxhi, tha, Qyre, tha, tu shku pej shpije, tha, e pava një qen, tha, ish skaj udhë qaty ish lodh, uni. Shko merre, e qiti bukë sa të munësh. Në fund të mujit vije ta paguj. Edhe shkoi ky pej shpije, po shkon ai furraxhia, e mur qenin, e ja nisi me qitë bukë për ditë, e tu maj qeni tu hidis. Tash ky zinxhini ka funi i mujit po shkon edhe me këqyrë tash qeni çka u bo me ta, tha edhe m'ja pagu bukën furraxhisë. Kur afru te furra aty, dul qeni të mësyu, e t'ju trem kali të gjujti këto sa që atje. Nisi bile edhe me mësy me hongër, po furraxhia dule e priti. Tha le, le, tha se buka jeme, tha po më vret.